Më trasoje e pranoj, Gert i thyën heshtjen të kësa i nëzirë bojën sa i dhe stregon të vërtetën e ndarjes dhe trastisë të tyre. Kjo edicion i programit të dashuris për puthën pati plën gjarjen që bën bujë në shtypin Ros, mirë po ajo që u vure ishin se numrit shifteve të dalën nga programi sa vjen e rallohet. Sajdja dhe Gerti ishin ndër të paktët që përvec se u lidhen nga emisioni dashurisë edhe u fejuan, po aty nuk kaloi shumë kohë dhe çifti i dashuruar kaluan me jetesë edhe në Itali, aty ku jeton Gerti. Mirë po pas disa kohësh çifti fshiu të gjithë postimet që kishin me njëri tjetrin. Pas aludimeve nga miqtë e afërt se dyshja janë ndarë, mirë po Gerti dhe Sajdja nuk reaguan. Ka qenë në një program televiziv së fundmi, pikërisht Gerti ai që ka thyer heshtjen duke pranuar madje edhe se shtrathuar nga Sajdja. Ish konkurrenti për puthën e shprehur se për të ishte një traumë tradhtia e Sajdës, teksa zbulon edhe arsyet për të cilën ai preferoi të mos i komentonte më në detaje, por dha mjaft informacione teksa tha: "Po, më kanë tradhtuar mbi moshën 25 vjeç. Unë me Sajidë nuk jam më, u bën gati 2 muaj, nuk e fajt tradhtinë, unë të një kom kuptuar se çfarë është tradhtia, në mirë më thuaj nuk dua se sa të më bësh traumë, unë e pranoj që për mua ka qenë një traumë, nuk e kom pyetur për arsyet pasi nuk duhet t'ja di dhe i shoh fajet e vetja, pyes veten se ku kam gabuar, ku nuk e kam trajtuar në rregull, por është diçka shumë e pafalshme." Tha Gerti, i cili pyetur nëse ka kuptuar vet apo ja ka thënë Sajdja u shpreh: "Jo, e kam kuptuar vet, nuk ishte më kuptim lidhja, me Sajdën i kemi ndar punët", deklaroi Gerti, i cili pohoi edhe fjalët e mikut të tij Aurelit, i cili e bëri këtë lajm publik. Ai tha se ka folur me Aurelin, mirë po do ishte më korrekte nga ana e tij të mos i kishte nxjerr në publik fjalët e diskutuara mes tyre.